Rreth 2.000 fëmijë në Shqipëri janë të prekur nga sëmundjet e rralla, ndërsa çdo vit diagnostikohen 5 deri në 6.000 fëmijë me probleme të ndryshme neurologjike. Në Shqipëri mund të jenë afërsisht rreth një prevalencë tek 2.000 fëmijë aktualisht nga sëmundjet e rralla, por ne kemi një sëmundshmëri në moshën, një prevalencë në moshën pediatrike 5.000-6.000 fëmijë në vit, të moshës 0-18 vjeç. Gjë që bën një frekuencë të lartë, pavarësisht që jo të gjithë kanë kryer analiza gjenetike apo të detaje imunologjike, sepse natyrisht nuk është një ekzaminim rutinë dhe ato fëmijë të cilët shkojnë mirë me terapi nuk ka nevojë që të bëjnë ekzaminime kaq të thelluara. Mika neuropediatre Aida Bushati shpjegon se sëmundjet e rralla mund të shoqërohen me një sër komplikacionesh serioze neurologjike. Sëmundjet e rralla veç janë shumë të rralla dhe ultra të rralla, të gjitha bashkë nuk bëjnë më të rralla. Dhe sistemi nervor ka një karakteristikë që shpeshherë reagon në të njëjtën mënyrë, me kriza, me strok, me çrregullime, alterime të ndërjegjes dhe të konjeksionit. Pra në këto kushte ne kemi po të njëjtën fenotip, por me gjenotipa të ndryshme. Këto çështje ishin në fokus të konferencës së mbatur këtë të martë kushtuar sëmundjeve të rralla gjenetike. Të pranishëm në aktivitet ishin edhe mjek izraelit, të cilët prezantuan rëndësinë e diagnostikimit të hershëm dhe mundësitë për trajtime më efektive për fëmijët e prekur.